Do edhe njërë njoftimin nisë Ngajoj, i grupit parlamentar Parti Socialiste, dhe pasaj delte njoftimi për PD-n. Dëgjo, ju mund talleni me qytetarët, mund t'jeni tall edhe me opozitën këtë sallë për shkak konflikti që ne kemi pasur në këto dy vite, po ta harroni s'do vi dita ku kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike ta zgjell Partia Socialiste. Atë ditë, ti zonja kryetare spari, pas teje Edi Rama, ti bëni llogarit mirë. Ti ke një rregullore parlamenti që lexon njoftime të grupeve parlamentare. Nuk ka ndodhur ndonjëherë në këtë parlament të jenë lexuar njoftime të partive politike. Partitë politike ta kryejnë aktivitetin e tyre jashtë saj salle. Në këtë sallë ka deputet të Kuvendit të Shqipërisë dhe janë deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike që vendosin se kush është kryetari i grupit parlamentar të PD-s. Unë e kuptoj që disa kanë vendosur bëjnë qesharak, ju kanë përfshi dhe ju të kjo loja e të bërit qesharak, po ju lutem mos provokoni deputetët e opozitës. Ky është një paraemërim shumë i thjesht, i qetë dhe qytetar. Kuvendi i Shqipërisë ka grupet e veta parlamentare, ka përbërjet në grupet parlamentare, Erjon Veliaj, Edi Rama nuk e caktojnë dot, apo jo, kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Faleminderit.